Po du, ku ka më shpirti? Nuk e ka një jo. Nejta, edhe emnin e thëm, Enver Krasniqi. Ai ka qenë para lufte polic. Ai ka rreh shqiptar. Mu në spital, ku jem shku mu mo injekcion në përsy, më ka thonë, ej, tha, ka e dje, thash, i Klinës, tha, apo më një mu, thash, ju, tha, unë kum punu në Klishin. Thash, unë i Poteshit jem, tha, shka ki punu në Klishin, tha, kum punu në Alban. Në Klishin u vra Ardian Krasniqi. Po, tha, kum punu në Alban, thash, s'ka në Alban në Klishin. Tha, ja, tha, shqiptarëve, ja kum nxe komt. Ai është invalid. Tha, a di shej kom thonë Isni Gucatit? Mua? Në gogo, a e më tha mu. A e më tha mu. Ka rajt, që të bitëm publikisht. Asë jenë gjo, asë jenë gjo. A e mu më tha, a e kom dëshmitar invalidë me muke. Tha, ha, tha, më ka thonë, i kom thonë Isni Gucatit, më marri shkallën e invaliditetit. Edhe e thash, ku e kon luft? Po, ti, a i a i shpijuni? A i a i shpijuni se në spitali i ki rre shqiptarët, ki thonë i kom rre. Me e keqe për të cia, kjo është shumë interesant. Ngo, ngo, ngo sa interesant. Me e keqe për të cia, tha, e një jo, Shaban Azemin, Shaban Azemin për Poteshi. Ah, tha Shabanin e një, Shabanin ma kanë vjedhë një muj mas lufte, me uniformat e UÇK-s, 25 vite e kom mësu për njonit, pa dita e që shka e kom unë. Më shumë se babën tem e kom dashtë. Ardian Krasniqi, ku ka marrë aksion Klishin, me alti tina ka marrë. Ka Çka ki, çka ki mos një mesazh po për këta që po shohin flamurin. Prit, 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 prit. Ja, ja, nuk mund është ja, prit më ma kput. Po. Unë ai. Jo, do të më përgjigjen unë. Po do më një vërtet stina, po do ngë ga. Ai ai shpiuni. A po e ta kthy përgjigjen po. Ai shpiuni. Po. Ai tha, e një ato tha e kum pa marrë, që ky që ka rrej në kom shqiptar, ja u ka rrej trupin. Enveri, Enver Krasniqi, shtu në Prishtinë, invalid, në ngë. Si ja u ka rrej kom Shqipërisë, a di që më tha për mu për shë Shabanin. Tha, u konë rebel, ka pak e me do altia, me do në ngucke, para lufte, tha e kom pashtin bërë, e kom pashuja, ngë ngë. Edhe jo unë edhe shumë tjerë invalid. Ta lëmë pa kryetar me folë, po? Po, bashkë për qëta për du me thonë. Mis lene të përgjigjet. Kjo zeri i jonë. Na s'kem të tërkon ku më ngu. Lene të përgjigjet, tash. Bravo, unë e kom këto. Musa Smolli. Kjo fotografia jeme, Adem Jashari jem, ose kjo mbron mu drejtat e mia. Vesh një. Mirë, mirë që debat të boni mirë që cili atë, sër ati mu i mi bu padi unë, ati në verë kasi mu i bu padi. Hiq, këtu, ai ka me mni bese. Ato kam një e dëshmitar. Po, po, se nuk e një, një e dyta. Shumë jënë qu, jënë 65.000 veteran, shumë fjallë, jo. Kanë apliku 65.000 vetë. 37.100 e diçka mos të kapëm për fjallë, morin pak, a morin 100, 37.200, a 100, a 50, tash mos shkoj me shë preme fix, morin pak, është e vërtit, kur të morin pak, aplikohen 65.000, Pi tyne, dikun rreth 14.000 janë pjesëtarë pjesëmarrës. Mm. Nuk zujmë pak, nuk zujmë buxhet. Musa s'mo limo e men qëto, kur dusha t'jep të shifra. Jem njeri por, a di ti që nuk vë dëshmitar, Musa Smoli. 2016 kur mund të deklarohet në orë, Eleze, një mama prokurori. Po, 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 Eleza, që dhe ke i shkan Elezi vjen... Që ka po them Eleze, i është i... S'ka rëndësi që ka i ka shku në... Lokaj, Kur, ai ka marrë deklaratat mia përmes ligjurën e media, kur kom thonë, nuk është e vërtetë që numri i veteranëve që ka që madh. Që kjo, që kjo kom thonë, media. Hinë në YouTube e gjonë. Rashë në burg në Hagë, është shku da më u përballë me drejtësi, veç një mu kush i më mush men që jena i numër s'është. Numri sakt nuk e di se nuk në Gjermani në 99 jam shku në Splan Gjymik, mu 18 operacione në Minen, të në mutia veç 30 mu krejt. Hashim Thaçi e thot me një intervistë ish presidentit 16.000. 16.000, po me logjistik. Me logjistik, o fjalë. Po. Unë kam jo me logjistik. I ka përfshi krejt ai. Po me logjistik, mjekësi mund të shkon deri ka 22.000 o Musa Smolli. Bos shokë komandantëve që kum në po, ata që kanë nimu ata që kanë nimu logjistika edhe mjekësia kanë dallim mjekësia që shëron njerin nëpër spitali motra infermiere mjek teknik këtu e specialistë po. që mund kanë bu operacion mal po ve ki me kadria që po bekën edhe fitim se që mund mal operacion brish kanë bu shumë kanë lidh tak si su ku lupe që mund kanë bu operacion shtu pa pisë kanë bu më kanë mbi narkoz kanë bu operacion mua shok lemi mund kanë bu me 3 qershor 99 blagu vëlla Berish të Guri Vogël të Gradina. Po. Mus janë 30.000 që morin pak. Janë diku rreth 6.000 afër 7.000 invalid. Do ditë sakt me numër. A janë diku që të 6.700 po. invalid. Janë listat e fryme gjithkund. Listat e fryme të invalid, listat e fryme të veteran të dëshmuar. Të dëshmuar. Po, kjo, jo, ai që të të ka rrejt, qyre, që të më të bëj të ka rrejt. Po. Aty përket gjykatës. Unë hi gjykata, ne mos na s'kena të bëj kush. Se, Po, edhe fat parë se që gjykata vetëm, unë do që me po zjetin, s'ma lelezin në një. Ish këto e Ka doli poq, u lirua e pja këta akuzë, s'ka kush të bëj. Organizata e veteranëve, mu më vjen mirë dhe lutna që organizata e veteranëve ka dalë shumë e poq, shumë e drejtë, s'ka. Po s'ka dhe po. S'ka, edhe na na dalë shumë mirë si organizata e veteranëve. Kush kanë faj? E di ti edhe unë. Zot mirë me atë punë, ata janë Po. faj. E dyta, se që dha Musa Smundja e Enver Krasniqi. Po.